dy pasazhe të ndryshme për të njëjtin person në të njëjtin kohë. Dhe si kjo nga studimet pasaj që bëra më thella pasaj, sepse si thash e kam lexuar edhe në gjuhën greke edhe në gjuhën italiane. Po na thuaj konkretisht tri argumente apo tri fakte që i ke gjetë në Kur'an e që nuk janë në Bibël defektet. Po, për shembull, e para njëherë nuk mundet t'i thuash që është një Jezus vetëm në momentin që del një pasazh i një Jezusi, për shembull, dhe këtë për shembull mund ta trajtoj më mirë, meqense kemi domthon po zotnin themi po. Sepse si thash domthon kam respekt, besimi i tij është besimi i tij, i ngelem shqiptar nga një vlez nga ana e. Po, kemi tek pikat po. Te pikat. Atëre, për shembull, nëse do ta lexojmë ke Ungjilli Mateut, kapitulli 4, që nga vargu 12 deri ke vargu 22, do të shohim sepse aty referohet domthon që ka filluar historia e Jezusit. Mbasi Jezusi dëgjoi se një pak zonë kishin futur në burg, bile më tepër po e lexojmë, kemi cak me Bibël, se kam edhe Biblën me vete, nëse se keni bezdi. Jo, okay. Është privilegj ndër me lexon nga Bibla. Jo normal, po kjo është për të qenë shumë cak. Po. Mos themi vetëm thjesht fjalë në ajër. Po, pa problem. Se Bibla kam disa Bibla këtu për shumë, e kam edhe në greqisht. Një onë, që më stimon me ku, jo, të marrë audiencës, më stimon me ku. Në shtakte kam atë që ka 194, është e vjetër shumë kjo. Po, po stimon me ku, po se publiku është interesuar me ko, nuk po marrim me ko. Është interesuar me pas fokë. Po, thjesht po marr, po heqet këtë greqishtes. Po marr vetëm ca shënime, ca gjëra. Atëherë. Shohim që Ungjilli Mateut. Që ti më cak mund ta lexosh ti, po, po, shumë që ti e lexoj ti. Jo, është më e mirë kur lexon ti, çmos skile. Cila? Nga vargu 12 deri ke vargu 24, nga vargu 12. Ku është vargu 12? Kapitulli 4, vargu 12 është ku? Po. Prej që këtu i të lexo. Kur Jezui dëgjoi se Gjonin e kishin burgosur, u largua për në Galile. Nuk qëndroi në Nazarat, por shkoi për të jetuar në Kafarnaum, qytet pranë liçinit, në tokën e Zabulonit e të Neftalimit, që të përmbushe çfarë kishte thënë profeti Isai. Tokë e Zabulonit dhe tokë e Neftalimit në rrugë drejt detit për të Jordanit, Galilei kumbëve, populli që ishte në rësirë, pa një dritë të modhe dhe për ata që ishin në vendin e hijes së vdekjes, zbardhej drita. Dhe, jo, ke kaluar dy fletë. Ke kaluar dy fletë, se si hollë. Po. Që atëherë, Jezusi filloi të predikonte të thoshte, pendoni se mbretëria e qiellit është afër. Me vazhdu me lezuar. Po edhe tre vargje dhe se fillon thirrja në apostullëve. Ndërsa po este preku të liçenit të Galilejës, Jezusi pa dy vëllezër Simonin që quaj Pjetër dhe Andrean vëllahun e tij, që po edhin rrjetat në liçi. Ata ishin peshkatorë. Jezusi i tha, e jeni pas meje dhe unë do t'ju jap peshkatorë njerëzish. Ata lanë me njëherë rrjetat dhe shkuan pas ti. Pak më tutje, Jezusi pa dy vëllezër të tjerë, Jakubin e Zabedeut dhe Gjonin, të vëllahun që ishin në një varkë bashkë me Zabedeun, atin e tyre, duke arnuar rrjetat dhe i thiri. Ata lanë me njëherë varkën dhe të atin e shkuan pas ti. Ok, shumë e qartë. Tash i nderuar, me që kuptojmë do më thë nga ky? Na jepet pasazhi që Jezusi, në basi të gjërë, se gjon pak zorin si nga vargu 12, gjo që e futë në burg, dhe largohet dhe shkon, kam për nao. Dhe që aty, thot, ishë është vargu 17, që nga jako filloj të predikoj për mbretrin qëllore. Dhe në basi ka filloj të predikoj për mbretrin qëllore, do thot që aty ka filloj të i thresi di shepujt e para, apo kam gabim? Po, vazhdo, vazhdo. Jo, jam i sakt? Po, vazhdo ti. Tashti, mund të na sqarosh, a janë të vërteta këto vargje që janë dhënë këtu, a janë të vërteta, domosë si është çështja e kësaj? A është kjo histori e vërtet apo jo? Mirë. Të shojmë të përshëndet së drejtë juve. Faleminderit shumë që erdhe. Faleminderit shumë. Edhe gjithë televizionistëve të juaj, po ashtu përshëndet edhe për fat mirin që ka ardhur nga Tirana sot. Faleminderit juve. Edhe më thon drejtën më shumë për shkak juve ku marr sot se kemi festë. Edhe unë jam pasionant i njerëzve që studiojnë, s'ka rëndësi çfarë rezultatesh njerëzit dalin. Kjo është e mirë. Edhe do të them që me qemi në prag të festës, edhe unë bashkangjitëm gjithë të krishterëve, pavarësisht krishterëve ortodoksë. S'ka rëndësi, po. Kosovë, katolik, protestant. Urojmë lindjen e Krishtit në zemrat e tyre, si një festë që i bashkon gjithëve, edhe si komunitet në këtë dile pranesë mblidhemi në hotelin Emerald atje, për një shërbes.
Edhe ku jemi te festa me leje, kisha thonë që në ligjin e Kosovës para mendo ka një farë lloj ndarje që nuk u thuhet gjithë të krishterëve sipas ligjit, pra të festave, thuhet krishtlindja katolike, krishtlindja ortodokse, por nuk thuhet krishtlindja të krishterëve. Meqenëse në Kosovë ka edhe krishter katolik, protestan, edhe shqiptar ortodox. E mira do të duhej që në të ardhmen ligjvendësit tanë ta ndronin këtë ligj të festave dhe quhet krishtlindja të krishterëve. Po, tani, të biseda, nuk nimi asë njëherë me Fatmiri, nuk imi takuar, s'kisha të gjuar asë njëherë vetëm kur jo me thire dje, apo se par dje kur ishte kjo. Po. Edhe nuk e di të kaluarën e ti, sa po më tha pak më herët që po, ka njohur Krishtin, ka pranur Krishtin në vitin 93, 94, edhe ishte për 2 vite aty, apo në kish, 2 vite. Edhe më vonë ka kontaktuar me këtë grupin ose imamin nga Maqedonia e kështu. Pra, në fillim të dëgjova pak në hyrje të emisionin që tha që nuk pëlqen konvertimit, po, unë do të thaja që është në rregull konvertimet kudo herë. Konvertimet